Dodona. Faktet e Dodonës hyjnore që tregojnë për rënjet e lashta arkaiko-shqiptare. A e dini se? Paraarsit e shqiptarve krijuan religionin e parë Druid në Europë. Gjuha e parë e orakullit të Dodonës ishte Shqipja. Emërtimi Greqi ose Heladi ka lindur nga idioma e gjuhës Shqipe. Sellët ose hellët e Homerit që përmenden në Iliad janë emërtime që I përkasin vetëm një historie të gjuhës Shqipe. Edhe tri priftereshat e Dodonës kishin tri detyra të ndara nga njëra tjetra që vetëm gjuha Shqipe e shpjegon misterin. Ne të shohim bashkë. Orakulli lindi në një mal I lirë të quajtur Tomor dhe në origjinën e tij të një natyre magjike lindi edhe kulti I perëndive. Ekzistojnë dy male me emrin Tomor, njëri në Janin dhe tjetër në Shqipëri. Por kjo s'ka fare rëndësi sepse aty banonte e njëjta etni shqiptare. Të lirë o sklavër, fisnik apo mbretror, ekzistonte vetëm një shpresë e vetme tek orakulli hyjnor. Aty doli fjala e parë e Zotit Zeus dhe aty nisi origjina e dekriptimit hyjnor. Në qendër të tempullit qëndronte lisi I shenjtë që ishte pema e dijes. Dhe nga shoqërimat e gjethëve të lisit nisi edhe profetizimi qëllor. Po cila ishte popullësia që banoi e para orakullit të Dodonës? E cila ishte gjuha e parë që flitej aty? Për epirin dhe epirotët e lashtë, është vërtetuar se kultura, traditat dhe idioma atyre kanë të njëjtat rrëmbëllëse me etnin autoktone shqiptare. Antropologjia na tregon se kultura një populli identifikohet tek gjuha në princip, e që detrisht akoma sot, idioma gjuhës shqipe vërteton një identitet kulturor të njëjtë me atë të Dodonës hyjnore. Këto nuk janë fantazi, por fakte të bazuara në shkrimet e lashta që historiografia zyrtare disponon. Faktet janë të bollshme dhe të shkruara zeza mbi të bardhë, që ndër shekuj të dije idioma gjuhës së parë. Me këtë dokumentar nuk duam të zvoglojmë mallështinë e Greqisë së lashtë, por duam që e vërteta të mbretërojë. Ajo e vërteta e fshehur në errësirë që po e privon njerëzimit dritën e dijes. Shqiptarët flasin një gjuhë të fortë dhe shumë të lashtë, që është një vlerë për gjithë njerëzimin. Ajo është edhe qenësi që do të ndihmojë në zbardhjet e mistereve të lashtësisë. Ti nisim hulumtimet. Fakti I parë, etimologjia e Dodonës. Emri Dodona thuhet se ka përjardhje pelaske, por domethënia e emrit të saj ka qenë pa ditur deri më sot. Tembulli të dijes vetëm shqipja e zbulon misterin që do të thotë Dodina. Shembujt janë të shumtë, mjafton të shtojmë atë fjalën dije që të shpjegohet identiteti I orakullit, sepse pelegrinët shkonin dhe kërkonin pra dijen. Vëreni krahasimet e shumta si: Dodona dije, Dodina dije, Dodona dije ose Dodoni dijen e Perëndisë. Një tjetër orakull shumë I njohur pelas bullkarian, I cili edhe ai kishte rënjen e fjalës di ose dim dhe çuditërisht quhej tembulli I Dima. Në një tjetër version edhe Dydima, që në Shqip I kuptushëm thjesht si tembulli I dyjeve. Ky tembull ndodhet në Didim të Turqisë dhe është I njohur si tembulli Minjak. 2. Etimologjia e malit Tomor. Mali, ku mbretëron të orakulli I dijes në nështësin e korave, është quajtur Tomor ose Tomar. Ky ishte edhe emri I parë arkaik I vetë tembullit, para se të quhej Dodina. Termi shpjegohet fare lehtë me foljen shqipe, tmor ose tmar, sepse pelegrinët shqiptarës niseshin drejt orakullit për tmor ose tmar dijen e Perëndisë. Po e njëjta fjalë, tomar ose tmar, ka kuptimin edhe të mbarët. Në një tjetër version quheshin edhe të mirë ose të mirët e tomorit, që sjellin urimin e Perëndisë. Straboni, në analizën e tij, I ve pikën kësaj teorie ku na tregon se edhe profetët e Zeusit quheshin edhe tomauroi. Në Shqip do të thotë të ma uroj ose të marë urimi nga Perëndia. Termi ka një idiom të pastër shqiptare. 3. Dy kryeperëndit Dodonase. Zeusi nga të dhënat e shkrimeve të lashta quhej Dios ose Dieus dhe gruaja e tij Perëndesha Pelaske quhej Dia ose Diona. Pra, vetëm nga Shqipja merr kuptimin e saktë dije dhe dija e çiftit hyjnor, që vetëm ata njihnin sekretet e dijes dhe nëpërmjet orakullit të Dodonës njoftohej njerëzimi. Latinët e huazuan fjalën shqipe dije duke e quajtur zotin e tyre Dio, Dies ose Divus. Në gjuhën shqipe ekziston edhe sot emri Perëndia që është rishikuar nga shqiptarët si vetim I hyjnive për dijen.
4. Theoj emërtin Dodonas. Dodonasit shqiptarës që në jashtësi, emrat e perëndive I quanin edhe Theos ose Theoj. Shihet qartë pra, se në këtë rast kemi të bëjmë me rënjën shqipe The dhe Doemos kjo ka lidhje me Zeusin Zot, Dodonas. Gjuha shqipe është shumë poliseme, kjo do të thotë se një fjalë ka shumë kuptime dhe në rastin ton, folja The ka dy kuptime kryesore. The, thej, theu qiellin me rufe që vetëm Zoti e bënte. Dhe, the, se, thot, dijen njerëzimit që vetëm Zoti e dinte. Pra, gjuha shqipe në të dy rastet arriti të motivoj fjalën pa dalur fare nga koncepti original. Ky hulumtim vërteton se çfarë gjuhë flisnin pellasgët e Dodonës hyjnore. 5. Sellët ose hellët e Helladis. Sellët e Dodonës përmenden në Iliad nga Homeri si preferent orakullit. Ata nuk I lanin këmbët kurrë sepse zrespektonin tokën nën, dhe misioni tyre ishte të sillnin lajmin qellor. Fjala sell ka kuptimin e lajmtarit. Ajo është një folje gjuhës shqipe që do të thotë se po sjell për lajmin e Zotit. Fjalori ka shumë shembuj për sellët e Zeusit. Sellët e dijes, sellët e urimit, sellët e fjalës, sellët e bekimit. Fjala e shqipe sell ose sell motivon që nga origjina sellët e orakullit dhe po forcuar fare vërtetohet idioma Dodonase. 6. Helenët ose Heladia. Aristoteli në librin e tij Meteorologjika I vendos Helenët rreth Dodonës. Ai thotë se ky territor banohej nga sellët ose hellët. Po ai, në mënyrë të qartë, thotë se aty lindi edhe emërtimi Helen ose Heladi. Mjafton kaq që civilizimi Helen ta glabëroi kulturën e lashtë Dodonase dhe miropafshim të vërtetës. Historiografia zyrtare duhet ta kuptojë se emërtimi Helen ose Heladi është term fetar shqiptarës. Me gjuhën shqipe shpjegohet misteri se priftërinë të Dodonës linin dijen. Vëreni krahasimet e shumta në gjuhën shqipe. Ele, Elen. Eleni pra ishin Elenët që e linin fjalën e Zeusit Zot. Termi është I bollshëm në fjalorin e gjuhës shqipe sepse ata quheshin edhe Helas, Elas, Elash lajmin e Zotit ose edhe, edha, edhas, edhash pra dijen hyjnore. Të gjitha janë fjalë folje që përdoren akoma sot në gjuhën shqipe. Pra, duke mos dalur nga koncepti, vazhdojmë edhe me emërtimin e Heladis, që Aristoteli lindi të kuptojë se ishte një nga emrat e Tomorit. Orakulli I Dodonës nuk ishte grek, por quhej Heladia, sepse aty Heladien Zoti. Quhej edhe Hedhadia, sepse aty Zoti e dha ose e hedhi dijen. Pra, termi Heladi dhe Hedhadi nuk ishte asgjë tjetër veç se një nga emrat të shumë të orakullit e cila ka një idiom ekskluzivisht fetare shqiptarëse. Helenët ishin popullsi afqinje e para që pranoi fenë lashtë Iliro-Dodonase. Ata si fetar të denjë, të të njëjtit gen me Ilirët Verjor, huazuan me krenari dhe termin e orakullit Dodonas. 7. Hipofetët dhe profetët. Një tjetër kuriozitet sipas Pindarit thuhej se priftërinë që thonin profecit quheshin hipofet dhe profet. Pra, një idiom e pastër shqiptare, sepse termi hipofet do të thot ai që hip e flet, dhe termi profet në shqip ka kuptimin proflet, ose po jeton të flas. Të gjitha emërtimet Dodonas I përkasin vetëm idiomës shqiptare. Po çfarë është idioma gjuhës? Për shembull, edhe pse një person nuk di asnjë fjalë nga anglishtja, mund ta perceptoj fare lehtë si idioma që I po dëgjon I përket gjuhës angleze. Në rastin e shqiptarëve, kur historiografia zyrtare flet për kulturën Dodonase, është absurde që shqiptarët mos e njohin idiomën e vetë të gjuhës mam. 8. Na komentoni mendimin tuaj, sa janë të drejta apo jo faktet që kemi listuar për orakullin Dodonas. Ju lutemi, regjistroni në kanalin tonë Legjenda Shqiponjave, bëni përqindimin tuaj dhe shpërndajni sa më shumë gjëkënie të vërteta. Ky kanal do ju informoj me shumë dokumentare bombastike që do ju lënë pa fjalë. Regjistroni shqiptar, sa më shumë që zëri shqipeve të marrë dhënë.